Kohët e fundit, Serbia nuk po fshihet më pas gishtit diplomatik dhe shpreqar dëshirën për të futur ushtrinë e saj brenda Kosovës. Nuk mundemi se aty gjenden Amerikanët dhe NATO, është fjalia që përdoret nga liderët e Beogradit me njëherë pas justifikimit të tyre se duhet të ndërhyjnë për të mbrojtur serbët. Tashmë është pranuar edhe nga vetë presidenti Aleksandar Vučić se po pret momentin e duhur për të goditur dhe vepruar, ashtu si gjahtari pren. Por ajo që nuk bën sens në këtë moment është pse Perëndimi dhe alatet e Kosovës nuk po e lexojnë siç duhet situatën. Për të diskutuar çështjet e sigurisë, ne do të bisedojmë tani me Nureddin Ibishin, eksperti i sigurisë. Përshëndetje zoti Ibishik, në sit ju kemi në dytarin e Kosovës. A rrezikon seriozisht Kosova ndonjë provokim apo ndonjë aventurë luftarake nga Serbia, siç po qarkullon tani në Beograd? Në momentin e përshtatshëm për ta, dëshiroj që të kthejnë vëmendje këtu edhe faktin që nëse Trump fiton presidencën në nëntor, mund të çojë përpara planin për tërheqjen e trupave amerikane nga Kosova. Pra, a ka rrezik real? Jo, në vend të spekulimet e një presidenti vendi Fqin Vučić, i cili të ka më tepër për konsum të brendshëm, dhe se sa i bën atë nga jo se ka presion nga opozita për litiumin, më ndërë për çështje tjera të harxhimit buxhetit për forcat armatosura e për shumë çka tjetër. Edhe në kërcënime që ai i adreson në drejtim Kosovës për eventualisht një ndërhyrje janë vetëm një shprefasje të publike, nga se ai asnjëherë edhe vetë ka pranuar se s'ka guxim të përballet me forcat e këforit që kërësa në kërës në shumisa vendere të NATO. Mirë po, a i vazhdojnë në sistemi e luftës hibride, gjithësisht luan në rol në Putinit vogël në Balkan, duke dërgu e forca terroriste, them, apo paramilitare, nga njëre me tendenë që zhvilloj nga brenda, them, ashtu një sistem dhe të një të separatisë më qenë të shkutjes veriut me katër komunat. Koncentrimi forësa të amatosua në afrësit të firit, ta e është vetëm një demonstrimi forësa, nga se dikon 60% të forësa e të amatosua sa i ka, a i ka koncentruar në afrësit të firit Kosovës, mi po më të i për i ka për qështje të presionit, vazhdushëm, edhe në të ndërkomtarve, me qëllim që të ka në koncesionin nga kjo presioni vazhdushëm. Një kom, me ndoj, ajo është në konstatim një vetë mimi, por edhe njës dhe sigurit, edhe Vučić ka pranue që nuk ka guxim të ndërmerë pra me forcat armatosura, një veprim pra të një sulmi me qëllim të anësimit të kësaj pjesë të teritorit, por gjithsesi ai mban shpresat akoma në grupet paramilitare që aty frekventojnë në visa poligone, që ofta ambjente private, por edhe këto ushtarake policore, edhe dikur në mujnë maj, ka pas një përsim serios nga një ndërhyrje përsëritur e 24 shtatorë, si kështë e grupa e radhëshqitit të lidit kaluar, që ta shka filluar më gjipini, por që ai momentin e fundit të ndaloj ata të vetën se tani nuk është koha, duke donë bartur apo prolonguar po një periud tjetër. Ju e përmendët pak sa më si, por tashmë frika është më e madhe, një përsëritje të mundshme, si që theksuat edhe ju të sulmit terrorist në gjashëm atë të Banjskë, se konfirmoj edhe kreu i policisë një gjë do tilë, por si mund të shmangim një kërcënim të tilë, pse ndërkombëtarët nuk janë dhe aqë kritik ndaj Serbisë këto momente? Qëllitrisht, sërë të heshë një politikë më të menë që se ne, nga se ne nga një herë veprojmë një anë shumë pa konsultime duhura, dërsaj, sikur kryen krimi mandej e vajton atë, dhe tash së fundi doli para ndërkombëtarëve edhe ato bashkimi Europiane për shëndeti, për këthimin e gjyqtarëve policorë, gjykatëve, prokurorëve, edhe kryetarë, apo njësën e zgjedhje për 4 komunat bëri, por që ai dhjet, pra, publikisht se ai ka urdhruar pra, dargimin e tyre
ata që në argëvojnë të ashtu dhije, e ta është kërkan edhe bashkimi Europian dhe të Zopolti pra Zoti Stano e pandërën atë si një kërkim shumë legal për cilën normal edhe ne kemi kime bë shumë qka me dy parë gjelje janëruma që a i pëjkotoj me urdhër ti të një të sëmska, por edhe përgjyrtarë polisorë që ata të fillojnë të këpërjenë një po vëshin që jo vetëm që ta është shparë se ti nga se është dhe vetëm përkak të opinionit ndërkomtarë të përfitoj të e marto besimin nga se edhe këta gjyrtarë polisorë që po pranohë në gjenerata, kështu të regullta, a i urdhëron në sëmesi që përsnëja ta me adresim për likuidim fizik tyre, apo të familjes, apo dhe me pasoja të djegje shtëpive, automjeteve, e gjithka të kete. Pra, kjo është një farë që fatkesisht bashkimi Europian po bje prej, apo bje nga i thim të premtimeve të tia të bashkëdush me kise për një politikan të moderuar. Ne imi mësu me temi, mirë po, fatkesia është politikajve tonë që janë nga një kryenesh në vendimet e tyre, në vend që të bojnë prasimos me partnerët tonë strategjik që i kemë zohre kra, edhe gjatë luftës edhe në mërshpon në pavarësis që në kam përkraj, vazhdojnë të përkrajnë, ka njerë marë me primet njënë shpre, thuëse jemi, kemë ashtë fushi që mund të përbalojmë edhe një edhe një agresor, që si është një të dënduës për një agresor që kështë është Serbia. Mendoj që këtu do të kemë të veshëm, nga se kemi nevoj vazhdushme, edhe është ajo domozdoshme përkraja të mund nga shtetë të bashkurat Amerikës, por e bëndë të bashkimit e Europian, e si do mos NATO që është prezencë me pra forcët e kore që ka shtu në masë madhe, edhe mendoj që ato shka parashtu, që a do të kjetë një përstritja pogutim për të vepruar prapë, ndë që prapë unë një bindë, se tim në potë të rështë të bindë, edhe të policisë kështohës që mujnë të adali me këto grupët e terroristë, apo paramilitare që dojnë të rridojnë një duftë si bridë në Kosovë, po që s'ke adali në atër, atë një se ka të shtatuar, që adali në atë njëre, pra policia është reaguë si parë, por që ka do të dobu se vjen në rendë reaguësi i dyqë e i tretë, si më spori kur ka forësa të shumëta dhe mund të bëj atë shka Serbia ka prietue pra në kapitullim të qërkojit viti 1999. Ne raportuam patrullimin e sinkronizuar në faktë ushtrisë të Serbisë me ushtarë të Kforit në kufirin mes Kosovës dhe Serbisë, shqetësuese ishte deklarata e Ministrisë Serbët mbrojtjes që fillimisht provokoj duke na emërtuar si krahin dhe më pas shkëmbimi informacioneve për çdo